Në lidhje me kronologjinë e rastit 0, rasti i parë i cili është evidentuar dhe më pas ka bërë transmetimin nga njeriu tek njeriu është rasti i parë që erdhi në pikën kufjetare të Morinës. Po. Dhe i cili kishte një historik disa ditor në një nga zonat e prekura të Italisë. Më pas transmetimi ka kaluar në kontaktet e ngushta familjare, ashtu siç është bërë dhe deklarata e sotshme me shtimin e rasteve pozitive. Ku 6 kontakte janë kthyer në 6 raste pozitive, do. Sepse kontaktet e ngushta të rastit në fjalë, ashtu siç është edhe bërë publike nga Ministria e Shëndetësisë, kanë infektuar kontakti i ngushtë, ka infektuar babain, pra ky rasti 0 dhe që quhet rasti 1, babai i parë i infektuar dhe më pas kontaktet e ngushtë familjare. Hetimi epidemiologjik nga strukturat e qeverisë njësisë vendore të kujdesit shëndetësor në Tiranë dhe Institutit Shëndetit Publik, prej 28 orësh janë në evidentim të gjithë listës së kontakteve të ngushta që personat në fjalë, që është 2 rastet e para, kanë pasur me njerëz të tjerë. Dhe ndërkohë kjo hartë gjeografike sigurisht që nuk ka një kohë të përkufizuar, por harta ditë pas dite, hap pas hapi, zgjerohet në bazë të kontakteve të listuara nga shërbimi epidemiologjik i të dy institucioneve. Dhe jemi në procese si... Por rasti tjetër i 31 vjeçarit ai sot në një deklarim për median, tha që jam këtu, po mjekët nuk më kanë sqaruar se jam i prekur apo jo, nuk e dinë se familjarët janë futur në karantinë apo jo, mund të na sqaroni diçka rreth këtij. Që në momentin që shtruar në atë pavion, po? E ka ditur që po shtrohet sepse dyshohet. Po pse deklaron që jam i paqartë, nuk e di. Po tashti, ai që në atë moment, ai është individual. Po? Ai që në atë moment është shtruar me dyshim se është në spitalin infektiv, është shtruar me 2 pacientë që janë me Covid, kur është thënë publikisht që ky repart do të jetë vetëm për të sëmurë që janë me Covid, pra e dinte që ishte i futur në një repart për Covid dhe që ishte marr analiza për Covid. Tashi ka një mënyrën e perceptivit të njerëzve. Po familjarët e tij janë marrë. Do të thonë që të ashtu. Atëherë janë hetuar të gjithë kontaktet, sepse nuk lihet në asnjë moment asnjë kontakt i sepse është shumë e rëndësishme bashkëpunimi. Pacienti duhet bashkëpunojë me shërbimin e epidemiologjisë, sepse nëse pacienti nuk deklaron kontakte dhe ne prandaj themi që bashkëpunimi me popullatën është shumë i rëndësishëm. Është vetë pacienti që deklaron kontaktet me cilët ka pasur kontakt të ngushtë, jo vetëm ata familjar, por dhe kontakte të tjera sekondare me shumë vlerë në këto momente për të minimizuar sa më shumë përhapjen. Janë ndjekur dhe kontaktet, janë në proces vlerësimi edhe në pozicionet gjeografike ku ndodhen dhe jemi në hetim sipër. Prandaj theksojmë që hetimi nuk është një kohë e përcaktuar, që për 5 orë ne e mbyllim hetimin dhe e mbyllim si çështje. Por fakti është që është në ecuri e sipër dhe kontaktet janë duke u ndjekur hapasapi. Po ky pacienti 1 tani nëse ai është 0 i rasti i parë, ky quhet pacienti 1 apo jo? Ky është pacienti i dytë. I dytë, pra. 0, nishi që është babai dhe pastaj vjen pacienti i dytë. Dhe ndërkohë ky ka pasur historik udhëtimi në Bolonjë dhe më pas është kthyer. Me sa duket kontaktet e ngushta atje i ka pasur me persona që kanë pasur simptomatologjinë e Covidit dhe ndërkohë personi është infektuar me Covid. Të tre janë në gjendje të mirë shëndetësore? Janë në gjendje stacionare. Ka ndonjë që është në vështirësi ose për probleme? Janë në gjendje stacionare, dy rastet e para prej 48 orëve dhe rasti 31 vjeçarit në Vimsi është në situatë stacionare, po monitorohet hap pas hapi në të gjithë parametrat nga shërbimi infektiv në qendër spitalore universitare. Dhe një pyetje zonë Tomini, se Italia, do bëjmë pak krahasim me Italinë. Italia kishte problem se nuk e identifikoi dot pikërisht pacientin 0. Ne e kemi të identifikuar është pikërisht djali 31 vjeçar që erdhi nga Italia dhe ka infektuar babain. Pikërisht është ai. Mund të ketë ndonjë rast tjetër që ju nuk keni informacion për shkak apo të se bëni dot si analizë. Ne kemi përforcuar survejancën e kontrollit të infeksioneve respiratore, survejancë që nuk është aktuale. Ashtu siç e ka dhe eksperiencën dhe Italia dhe vendet e tjera të Europës. Jemi paralelisht në të njëjtin stad të vlerësimit dhe të forcimit të survejancës. Profesor Roshi është një ndër themelusit e këtij sistemi, kështu që është për të vlerësuar fakti që është një sistem i konsoliduar dhe i përforcuar aktualisht. Jo vetëm në periudhën që ne flasim në javët e para të marsit, por kemi qenë në shfaqjen në burim të shpërthimit epidemik në Kinë, që kjo përforcim survejance ka kaluar në nivelet maksimale dhe hap pas hapi vendosen masat të tjera për ta përforcuar survejancën. Funksionon i gjithë sistemi në drejtim survejancës infeksioneve respiratore.